Mozzik në Big Brother VIP Kosova. Gjetinjo që pjesë e Big Brother VIP Kosova ndonë se vendosit lindi eksperiencën në mes, por duket se pas ti Mozzik ka shprehur dëshirën për qënë pjesë e këti formati. Ka qënë moderatoria Liberta Spahiu, ajo që ka publikuar një instastory foto në bisedës me Gjetinjën, të cilin në njofton për pjesëmarrjen e vëllait të ti në Big Brother VIP 2. Madja ju tregon se Mozzik ka ndarmendjen të qëndroj deri në fund. Sigurisht e Gjetinjo vetë u çuditë nga kjo deklaratë e saj.